Të nderuar shikues, ju përshëndes. Do të jemi së bashku në minutat e ditarit informativ, ku ndër të tjera do të ndiqni. Nuk ka më kthim pas. Shqipëria sot zyrtarisht në takimet me zyrtarët e Brukselit për të verifikuar kushtet dhe detyrat për të bërë anëtare Bashkimit Evropian. Kryeministri Edi Rama, e cilësoi çeljen e negociatave për grup kapitullin themelorët, një gur themeli historik në rrugëtimin e përbashkët drejt ribashkimit tërësor evropian. Fushatat sensibilizuese të këtij muaj, por edhe ndërgjegjësimi femrave, kanë rritur edhe numrin e ekzaminimeve të kancerit të gjirit, pranë repartit të radiologjisë në spitalin e Gjirokastrës. Çdo ditë pranë këtij reparti kryejnë mamografin 25 gradë vajza, ndërsa mjekët bëjnë me dije se nga këto ekzaminime janë evidentuar 7 raste. 6.000 doza vaksin antigrip janë shpëndarë në ditët e para të tetorit në qendrat shëndetësore të bashkive Gjirokastër, Dropu dhe Libohov, 37% të cilave janë aplikuar. Njësia vendore e kujdesit shëndetësori bën apel të sëmurve kronik të mos e neglizhojnë marjen e saj për të siguruar një gjendje më të mirë shëndetësore gjatë dimrit. Bashkia Këlqyr dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit do të nisin së shpejti rivitalizimin e lagjes Gur Këlqyr e Vjetër. Ky investim që ka vlerën e 15 milion lekëve do të sjellë përmirësimin e infrastrukturës rrugore, një shqetësim i 20 familjeve që jetojnë në këtë zonë, por edhe aksesueshmërinë e një prej atraksioneve turistike, Sarajet e Alibej Këlqyrës. Ju njohim tani më gjerësisht, nuk ka më kthim pas. Shqipëria sot nisi zyrtarisht takimet me zyrtarët e Brukselit për të verifikuar kushtet dhe detyrat për të bërë anëtare Bashkimit Evropian. Kryeministri Edi Rama, e cilësoi çështjen e negociatave për grupin kapitullin themelorët, një gur themeli historik në rrugëtimin e përbashkët drejt ribashkimit tërësor evropian. Sot në Luksemburg, Shqipëria hap kapitullin e parë të negociatave për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ngjarja u shënua me mbajtjen e konferencës së dytë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Takimi u drejtua për palën shqiptare nga kryeministri Edi Rama, ministri hungarez i punëve të jashtme, meqense Hungaria mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian. Për Shqipërinë, në tryezën e bisedimeve përveç Zotit Rama, janë edhe të gjithë njerëzit që do të negociojnë për kapitujt që do të hapen fillimisht. Në konferencën për shtyp, komisioneri Varhelyi shpjegoi se çfarë do të ndodhë edhe me ndihmën prej 6 miliard eurosh që Bashkimi Evropian u ka dhënë vendeve të Ballkanit perëndimor. Sa i takon planit të rritjes, ai do funksionojë në dy mënyra. Së pari ofron investime shtesë në të gjitha fushat ku na duhen investime të konsiderueshme për të bërë të gjitha reformat e nevojshme në vendet kandidate. Na duhet të kemi një agjendë reformash për secilën prej vendeve, e cila ofron një skicë të asaj që duhet të bëjnë deri në fund të kësaj periudhe financiare nga Bashkimi Evropian. Parashikojmë që pagesat e para të lëvrohen brenda këtij muaji. Ndërsa për kryeministrin Rama, ne shqiptarët nuk mund të kemi një plan B kur vjen fjala për liritë individuale, sundimin e ligjit dhe demokracinë funksionale. Historia na ka mësuar në mënyrën më të vështirë se kjo nuk mund të gjendet dhe madje as të garantohet jashtë sferës së BE-s. Këto janë A-ja, B-ja dhe C-ja e mënyrës së jetesës evropiane. Zgjedhja e një alternative ndaj antarësimit të plot në Bashkimin Evropian do të ishte të hiqe dorë nga mënyra e jetesës që më së fundi zgjodhëm pasi duruam epoka errësire në perandori dhe regjime që na u imponuan. Ky progres vetëm sa do të thellohet më tej. Do ta bëjmë këtë duke mbrojtur dhe ruajtur të drejtat e njeriut, sigurisht, në një shoqëri gjithëpërfshirëse që nderon diversitetin dhe ruan të drejtat e grupeve të pakicave duke e siguruar përputhshmërinë me standardet evropiane ndërkombëtare të drejtave të njeriut. Kjo është konferenca e dytë ndërqeveritare që mbahet 2 vjet pas përballjes së parë të Shqipërisë me Brukselin në vitin 2022. Fushatat sensibilizuese të këtij muaj, por edhe ndërgjegjësimi grave kanë rritur numrin e ekzaminimeve të kancerit të gjirit pranë repartit të radiologjisë në spitalin e Gjirokastrës. Çdo ditë pranë këtij spitali kryejnë mamografin rreth 25 gradë vajza, ndërsa mjekët bëjnë me dije se nga këto ekzaminime janë evidentuar 7 raste. Muaj tetor njihet si muaj ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit. Sipas mjekut Ermir Mahilaj, edhe në qytetin e Gjirokastrës prej 15 ditësh ka patur një interes të lartë nga gratë të moshave të ndryshme për kryerjen e mamografisë, ku vizitat shkojnë në rreth 25 në ditë. Ne kemi zbritur pak këtë moshën, ne fillojmë diku te 36, 37, 35,
duke parë edhe trendin i cili ka filluar me përfshirjen e kësaj moshe në këto lloj patologjie. Duke parë se këto lloj patologjish po ulen dhe po kapin edhe fashat e ulta, do me thënë të mosha 35 e larë, i kemi shtrirë edhe këto punë. Dhe shumë, shumë e rëndësishme, sepse kjo lloj sëmundje, në qofë se kapet në fazat e ereshme, është 100% dashurueshme. Ne po shohim që trendi i njerëzve të cilët kërkojnë ekzaminime vjen duke u rritur. Me thënë këtu e filluam ditë e para me 10, 12, 15, tani ka arritur 20, 25. Mahila i ndër të tjera bëri me dije se deri më tani, falë ekzaminimeve të kryera rutinë, janë diagnostikuar 7 raste të cilat përbëjnë një rëndësi të madhe. Deri tani që është mesi muaj tetor, janë kapur 7 raste të cilat janë patologji të përbëjnë rëndësi të madhe, do me thënë, për konfirmim diagnoze për kancerin e gjirit. Nga këto, 4 diagnoze janë të konfirmuara, kurse 3 janë në proces. Ndërkaq përveç grave nga Gjirokastra, ka dhe shumë gra nga qytete të ndryshme, të cilat janë sensibilizuar për të bërë mamografin që këshillohet dhe apelohet nga ana e mjekve që ta kryejnë sa më parë pasi parandalimi në kohë shpëton jetë. Ju bëj thirrje të gjithë femrave të cilat janë në këtë fashë moshore, do me thënë mbi 35 vjeç dhe në moshën 70 vjeç, por dhe meshkujt në qoftë se kanë patologji të cilët vënë renologji që nuk shkon me gjoksin e tyre, të paraqiten pranë repartit ton ose pranë spitalit Gjirokastër, të kërkojnë klojë ekzaminimi dhe të marrin shërbimin e domosdoshëm. Detyrimisht, në qoftë se nuk kryen ekzaminime, asnjëri nuk e di se çfarë ndodh me trupin e tyre. Çdo grua prej moshës 35 vjeçe deri në 70 duhet të sensibilizohet për të kryer mamografin, jo vetëm gjatë muajit tetor, por gjatë gjithë vitit, pasi kanceri i gjirit vijon të paraqesë një sfidë për shëndetin publik. 6.000 doza vaksin antigrip janë shpëndarë në ditët e para të tetorit në qendrat shëndetësore të bashkive Gjirokastër, Dropu dhe Libohov, 37% të cilave janë aplikuar. Një javëndore e kujdesit shëndetësori bën apel të sëmurve kronik të mos e neglizhojnë marrjen e saj për të siguruar një gjendje më të mirë shëndetësore gjatë dimrit. Prej një javë në bashkinë Gjirokastër, Dropu dhe Libohov ka nisur procesi aplikimi të vaksinës kundër gripit të bluzat e bardha dhe të të sëmurët kronik. Burime nga njësia vendore e kujdesit shëndetësor bëjnë të ditur se brenda kësaj periudhe kohore e kanë marrë këtë vaksin 2200 persona. Planifikimi i shpërndarjes është bërë kryesisht duke u nisur nga fakti që kush duhet mbrojtur i pari. Jam të para mbrojnë stafet e cilët punojnë, stafet mjekësore dhe të sëmurët kronik. Po kjo s'do thotë se s'mund të bëjnë të tjerë. Dhe në përbëjmë thirje në përmjet në kësaj interviste që edhe gjithë atë personat që dëshirojnë të përohen nga virusi i gripit të paraqiten pranë qendrave shëndetësore për të kryer vaksinën e gripit për të mbrojtur nga gripi që pritet të vinë në periudhën vjeç dimër 2024-2025. Është një vaksin 4 valente që përfshin mbrojtje nga viruset e tipit A, B, A1H1 dhe nga Viktoria. Përsa i përket sëmundjeve respiratore, ato janë në fillimet e tyre. Kështu shprehet shefi shërbimit epidemiologjik Noris Doraci, bazuar tek informacionet javore të qendrave shëndetësore. Në mund të themi që jemi ende në fillimet e sëmundjeve respiratore. Për shembull, njëri nga qendrat e qytetit, po themi, në 200 vizita ka bërë rreth 9 vizita për sëmundjet respiratore. Kjo tregon që është sapo ka filluar ky shqetësim. Në 8 qendrat shëndetësore të 3 bashkive janë shpëndar 6.000 doza vaksinash antigrip. Bashkia e Kulturës dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit do të nisin së shpejti rivitalizimin e lagjes Gur Kulture Vjetër. Ky investim që ka vlerën e rreth 15 milion lekve do të sjellë përmirësimin në infrastrukturën rrugore, një shqetësim i rreth 20 familjeve që jetojnë në këtë zonë, por do të lehtësoj dhe do të bëjë të aksesueshme një prej atraksioneve turistike, Sarajet e Alibej Kulturës. Lagja Gur Kulture Vjetër prej vitesh vuan mungesën e infrastrukturës rrugore, duke cënuar përditshmërinë dhe aktivitetin e 20 familjeve. Kjo pjesa jonë këtu të rruga na shqetëson shumë, sepse ne kemi pleq, kemi fëmijë të vegjël. Një pjesë rrugë aty unë kam shojtur vetë me kratë e mija,
Si që shkoni vetë këtu, përveç një mjeti që është që quajnë Jeepa apo 4x4 si mund ta quajnë, vetëm ata mund të vinë këtu që të nxjerrin. Edhe ata duan 10-15000 lekë, 15000 lekë që të vinë këtu. Edhe ajo rruga më duhet se mos më vjen makina deri në shtëpi të bëj një ndërtim ale, po të jem për një sëmundje, për një mundje. Ne se bëjmë dot. Nuk kam parë rrugë të bënit për 50 metra vend, na kanë lënë këtu në këtë ditë, si që shikoni juve. Nuk zgudzojnë të marim një gjithë aselim në shpise, një kopa që dru njerë, që të ngrohemi. Të tërë për rrugën e alerguar dhe, kyrë në tej, në tej, kande për matane. Po këtu vërë, fëmija vjen në shkollë. Një rrugë për të marim një makinë me gjavorte, po në abjen shtëpite. Qa shumë, të marim në krajë, unë 8 vjetë, 10 vjetë, dhe marim një thjesë rarë në taj e në kratë, asje në shtëpite. Ne kërën të pëjtë rruga, që të shkojmë edhe një të mamë si njërgjit e tjerë. Të interesuar pranë bashkisë së Këlcyrës për këtë problematik, krye bashkiaku Klement Ndoni dhe lajmin e mirë që institucioni që ai drejton në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, shumë shpejt do të bëjnë të mundur jo vetëm rehabilitimin e këtij aksi rrugor, por e gjithë zona do të rivitalizohet, pasi shumë pranë ndodhet një prej atraksioneve më të bukura të Këlcyrës, siç janë sarajet e Alibej Këlcyrës. Bashkia në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit do filloj zbatimin e një projekti të ri të kësarajet përsa i përket pjesës pastrimit rrugicave, një pikë panoramike dhe besoj që me këtë ndërhyrje do sarajet e Alibej Këlcyrës do kthehen në një atrakcion turistik për qytetin. Për të shkuar aty është dhe rruga automobilistike që do bëhet dhe do viret në dispozicion nga bashkia për këtë investim. Pjesë e kësaj rruge është edhe kjo lagje e fshatit Gurë. Projekti për gjithë rikonceptimin e kësaj zone ka vlerën e 15 milion lekëve të reja, financim i Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe Bashkisë Këlcyrë. Politikat fiskale vendore dhe planifikimi financiar ishte takimi që bëri bashk përfaqësues të shoqërisë civile, pushtetit lokal dhe gazetar. Ky trajnim erdhi si një bashkëpunim i Bashkisë Gjirokastër dhe organizatave të BE-s. Pranë zyrës së integrimit evropian të Bashkisë Gjirokastër, u zhvillua trajnimi për politikat fiskale vendore dhe planifikimi financiar vjetor dhe afatmesëm. Ky aktivitet mlodhi së bashku përfaqësues të rinj nga Këshilli Vendor Rinor, shoqëria civile dhe mediat lokale, duke ofruar një platformë për të forcuar kapacitetet e tyre mbi çështjet financiare dhe planifikimin strategjik në nivel lokal. Voltana Ademi, drejtuese e trajnimit, nënvizoi rëndësinë e këtij aktiviteti për rinin dhe shoqërinë civile, duke theksuar nevojën dhe transparencën për përfshirje më të madhe në proceset vendimarrëse. Për të bërë pjesë aktive e vendimarrjes vendore në Bashkinë Gjirokastër, sot do të flasim për politikat fiskale dhe për buxhetimin, procesin e buxhetimit. Jemi në një fazë të rëndësishme sepse tashmë po ndodhin konsultimet publike mbi atë çfarë do të jetë programi afatmesëm buxhetor dhe ku ka më mirë se të angazhojmë të rinj që janë të mirë informuar, mirë ditur për atë se si duhet të bëhet një vendimarrje në pushtetin vendor. Unë shpresoj që të kemi një angazhim aktiv të rinjve për të mësuar, për të marrë vendime dhe për të sugjeruar dhe propozuar projekte apo ndërhyrje të rëndësishme që ata i gjykojnë nga këndvështrimi i tyre si të rinj të nevojshëm për të zbatuar bashkë me Bashkinë Gjirokastër. Një nga të rinj pjesëmarrës shprehu vlerësimin për këtë mundësi duke e cilësuar si një hap të rëndësishëm për përfshirjen e tyre në vendimarrje. Këto trajnime janë me vlerë sepse na mësojnë për funksionin e institucioneve bashkiake dhe për organizimin e tyre. Ne në këto trajnime gjithashtu mësuam për rolin e ndryshëm të bashkisë si në atë të politikës fiskale dhe gjithashtu se si ato na ndihmojnë dhe kontribuojnë. Projekti jonë që shpresoj ta fitojmë është në kuadër të përmirësimit të transportit publik si për turistët dhe ashtu dhe për qytetarët.
Ky trajnimi mbështetur nga projekti Rinia për Transparencë dhe Përgjegjësi Lokale vjen si një përpjekje për të fuqizuar më tej të rinj dhe përfaqësuesit e shoqërisë civile në vendimarrjet e tyre në proceset lokale, duke garantuar qëndrueshmëri dhe transparencë në menaxhimin financiar të komuniteteve. Ishte vetëm 7 vjeç kur nisi të mësonte vallet e bukura të Shqipërisë së mesme, e ndërsa sot në moshën 23 vjeçare, Denis Arama nga Elbasani, pasionin e vegjëlisë e bëri profesion të jetës së saj, teksa tregon rrugëtimin e saj në këtë ansambël. Denisa jep edhe mesazhin për ruajtjen dhe trashëgimin e folklorit shqiptar. Denisa Rama nga Elbasani nisi kërcimin që kur ishte në klasë të parë pasi e kishte pasion, si fillim nisi kurs në shkollë baleti në qytetin e saj dhe më pas nisi kurs për të mësuar edhe valle tradicionale. Sot ajo me këto valle përfaqëson qytetin e Elbasanit në evente të ndryshëm. Unë ka shumë vite që merrem me kërcim, që në klasën e parë, le të themi, dhe sot jam 23 vjeç, kështu po bëj shumë vite. Që prej atëherë ke filluar me këto valle tradicionale apo? Valle tradicionale po, që po, dhe baletin, kërcimin dhe pasioni për kërcimin nuk më ka lënë kurrë, domethënë ta lënë gjithsesi. Ky pasion i saj është kthyer tashmë edhe në profesion, pasi valle tradicionale të krainës e Elbasanit, ajo po i mëson edhe te grup moshat e vogla. Merë me një grup kalamajsh të vigjel, që mund të japim sim këndrejt këti gjaneri. Është shumë emocionë, nuk e di, që bëtë fjallë që ne vetë për cili mesajnë nga të tradita tona, dridhevi. Është emocion shumë i rallë, që jo të gjithë e për cilin këtë i gjë. Moshtetarë të mi, jo të gjithë e marrë si mesajsh, dhe pse jo të atë dikë të, se a thëmë, piksunim, që të kërkojmë më shumë dhe drejt traditave. Valle tradicionale të përcjellin një emocion të veçantë pohon 23 vjeçarja, e cila jep mesazhin e saj për të ruajtur dhe përcjell traditën brez pas brezi. Lexuesit minoritar dhe shqiptar kanë tashmë një mundësi për të njohur nëpërmjet vargjeve me natyrën e bukur të lumit Bistric. Panajot Boli vjen me vëllimin e ri poetik Pranvere Kaltër. Tashmë, në moshën e pensionit, poeti minoritar dëgjues nga Bistrica e Finiqit ka qarkulluar librin e tij të shtatë. Edhe në këtë vëllim poetik, Pranvere Kaltër, poeti i mëson natyrës, e cila ka frymzuar krijuesin gjatë gjithë rrugëtimit të tij letrar. Me anë të figurave të thjeshta jepen dukurit caktura të natyrës, të cilat me bukurinë e tyre jose përcjellin një gjendje të veçantë emocionale në çastin që ndeshës për herë të parë me to. Shkruan ndër të tjera në parathënien e librit zonja Xhaneta Kombora. Po çfarë thot vetë autori për librin e tij të ri? Është një përpjekje për të dhënë një imazh të fundit ajo që ne gjithmonë çdo poet ose shkrimtar për vendlinin e tij të jap imazhet e bukura të dashurisë për vendlinin. Dhe ajo që bizotron është e Kaltërta. Duke filluar nga Siri Kaltër, nga Deti Kaltër dhe çu e ka marrë dhe titullin Pranvere Kaltër për të dhënë atë mjedisin, dashurinë, edhe gjithë ato dilemat e një poeti e një shkrimtari për viset e tij, për vendlinin e tij. Kurse dy fjalë për poetin i ka edhe botuesi Jani Malo. Titulli i fundit në poezi i Panajotit është një poezi lirike. Panajoti në përgjithësi dallohet për poezin lirike, për poezin që e merr frymëzimin nga realiteti, nga jeta e përditshme. Dhe në këtë pikë ai është një zë i veçantë. Panajot Boli, që në vitet e para të krimtarisë të tij, është nderuar me disa çmime letrare. Të nderuar shikues, këto ishin informacionet e përgatitura për këtë ditar informativ. Shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Bashkë miru takofshim.